Në lajme do të ndiqni, prefekti Astrid Alia i mbrodhi sot kontraktorët dhe mirëmbajtësit e rrugëve, nga të cilët kërkoi impenjim maksimal për mirëmbajtjen e segmenteve nacionale dhe rurale. Banka Botërore e rendit Shqipërinë në nivel të lartë aftësive për të mbrojtur nga fatkeqësitë natyrore. Qytetarët e Gjirokastrës kanë braktisur tregun e fruta perimeve dhe me sa duket shkak është bërë rritja e çmimeve. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Prefekti Astrid Alia i ka mbledhur sot kontraktorët dhe mirëmbajtësit e rrugëve, nga të cilët kërkoi masa emergjente për mirëmbajtjen e akseve nacionale dhe rurale. Tregu i fruta perimeve në Gjirokastër në ditët e fundit të dhjetorit gjendet pothuajse bosh. Çka të bën të besosh se çmimet e kripura kanë larguar qytetarët? Dhe kësa bëm një vëzhgim me kamerën tonë për të kuptuar rritjen reale të çmimeve, u përballëm me mungesën totale të etiketave që pasqyrojnë çmimet. Vetë tregtarët e kanë gjetur si mënyrën e vetme për të tërhequr ndonjë blerës. Kjo situatë nuk ngjason as pak me ditë festash, pasi askush nuk po nxiton të blej. Tregtarët jashtë kamerave thonë se çmimet nuk kanë ndryshuar, e nga ana tjetër, tek çdo produkt vërehet rritje me 10 apo 20 lek. Barën e rënë të çmimeve të larta e ndjen qytetarët, të cilët e pyetur nga Radio Televizioni Kanal 7, thonë se nuk i përballojnë dot këto çmime të larta me pagat e pensionet që marrin. 100.000 lek që merr pension nuk përballoj, se merr ilaçera, merr. Sa të kemi mundsi do marrim? Sa të kemi mundsi? Po arët i keni më? Arët patjetër, arë me 6.000 lek kilen. Me 6.000. Po. I përballoni dot? Po, me të keq, me të keq. Jo. Nuk i marrim dot. Me sa di marrsh? Me këto lekët në api, moj zëmëra e nënës, nuk ka janë lekë këto për neve. Këta sigurtaden. Ata vetëm të luftojnë, të zhijen, të grijen, të mbushin e gjepat edhe ne të shketët. Tarëshishme. Të përbalushme? Po, të përbalushme. Tanë e mira më i vajzë nuk ka fund. E mira nuk ka fund. Sikur dhe paparat në i apësh neve, prap njerëzit së gjejnë karatë. Po që mirë. Po për festa do i merrni dot gjitha, do i plotësoni dot gjitha nevojat. Po tani ata që kanë xhip do marrin, ata që s'kan xhip do bëjnë. Si mendoni? Do marrim ato që marrim, ato që si marrim. Frutat do i plotësoni dot gjitha nevojat? Na pak, na tëra. Po arrot i keni marrë, i keni bërë gati? Si kemi bërë akoma më i motrës që të thimi në të shkreta. Janë të shtrejnë? Se të shtrejnë, janë. Ja, ishë i një vetë që, ja, i bjem në fund e në krejtë. Vemi prap, lartë poshtë. Si pas Instat, për muaj nëntor të këti vitit, çmimet e nën grupit fruta u rritën me 16.8%, pasuar nga nën grupet zarzavate, përfshire dhe patatet me 12.1%. Referuar Institutit të Statistikave, çmimet kanë pësuar rritje të konsiderueshme, ndonëse dhe prodhimi vendas është ulur ndjeshëm. Banka Botërore e rendit Shqipërinë në nivel të lartë të aftësive për turim më këmbur nga fatkeqësitë natyrore, por në fakt realiteti është tjetër. Kanë kaluar disa javë dhe ende nuk është bërë evidentimi i dëmeve nga përmbytjet. Fatkeqësitë natyrore dominuan lajmet në vitin 2017. Uraganët arritën shifra rekorde, shira dhe përmbytjet historike morën jetë dhe shkatruan prona në Karajibe, Azinë Jugore, Shtetet e Bashkuara, në Sierra Leone e Kolumbi. Qindra njerëz vdiqën në rreshtjet e rrërës pas shireve të mëdha. Banka Botërore për llogaritë se ka rreth 4 herë më shumë fatkeqësi natyrore sesa në vitin 1960 dhe Shqipëria nuk është jashtë kësaj situate. Në raport të publikuar më herët, por që banka e risjell në kujtesë si një ndër temat kryesore të 2017-s, bëhet fjalë për aftësinë për turim më këmbur nga fatkeqësitë natyrore, tipar të secilin Banka Botërore për llogaritë me përqindje. Edhe Shqipëria nuk mbetet jashtë për sa i përket efekteve ekonomike të fatkeqësive natyrore. Jo më lart se në fillim të këtij muaji Shqipëria u zhua e përmbytur dhe zonat në këtë vendit janë ato që vuajtur më tepër pasojat, shumë rrugë të pakalueshme, lumenj të dalë nga shtrati, fshatra të përmbytur e banorë në vështirësi për të evakuuar, u evidentuan që në një dhjetor. Sipas hartës së ndërtuar nga Banka Botërore në përqindjen e llogaritur për sa i përket aftësive rikuperuese të vendeve pas fatkeqësive natyrore, Shqipëria ka një piksim prej 69% që nuk kupton aftësi të larta për të rimarrë veten. Një çështje kjo që vjen në pikpyetje pasi vetëm në Gjirokastër kanë kaluar shumë ditë dhe ende nuk është bërë vlerësimi i dëmeve tek familjet
që u preken nga përmbytjet. Risku për prekjen e aseteve për llogaritet sa 0.91% e prodhimit brendshëm bruto, por banka analizon se fatkeqësitë natyrore kudo nëpër botë ndikojnë ndryshe në njerëz të ndryshëm. Njerëzit më të varfër vuajnë vetëm një pjesë të humbjeve ekonomike të shkaktuara nga fatkeqësitë, por ato bartin barrën e pasojave të tyre. Raporti që Banka Botërore e quani pathyeshëm, argumenton se investimin e lësecet në social ekonomik të njerëzve është kritike për të thyer ciklin e varfërisë të shkaktuara nga fatkeqësit. Vetëm pak ditë më parë në ekranin e televizionit Kanal 7 transmetuam një prej familjeve të përmbytura, që aktualisht në kulmin e dimrit nuk ka asgjë, por përfitoi dyshek. Qytetarët e Gjirokastrës kanë braktisur tregun e fruta perimeve dhe me sa duket shkak për këtë braktisje është bërë rritja e çmimeve. Tregu i fruta perimeve në Gjirokastër në ditët e fundit të dhjetorit gjendet pothuajse bosh. Çka të bën të besosh se çmimet e kripura kanë larguar qytetarët. Teksa bëm një vëzhgim me kamerën tonë për të kuptuar rritjen reale të çmimeve, u përballëm me mungesën totale të etiketave që pasqyrojnë çmimet. Vet tregtarët e kanë gjetur si mënyrën e vetme për të tërhequr ndonjë blerës. Kjo situatë nuk ngjason as pak me ditë festash, pasi askush nuk po nxiton të blej. Tregtarët jashtë kamerave thonë se çmimet nuk kanë ndryshuar, e nga ana tjetër, tek çdo produkt vëret rritje me 10 apo 20 lek. Barën e rënë të çmimeve të larta e ndjen qytetarët, të cilët të pyetur nga Radio Televizioni Kanal 7, thonë se nuk i përballojnë dot këto çmime të larta me pagat e pensionet që marrin. 100.000 lek që merr pension nuk përballoj, se merr ilaçera, merr. Sa të kemi mundsi do marrim? Sa të kemi mundsi? Po arët i keni më? Arët patjetër, arë me 6.000 lek kilen. Me 6.000. Po. I përballoni dot çmime? Po, me të keq, me të keq. Jo. Nuk i marrim dot. Me sa di marrsh? Me këto lekët në api, mi... Moj zëmëra e nënës, nuk ka janë lekë këto për neve. Këta sigurtaden. Ata vetëm të luftojnë, të zhijen, të grijen, të mbuqin e gjepat edhe ne të shketët. Tarshishme. Të përbalushme? Po, të përbalushme. Tanë e mira më i vajzë nuk ka fund. E mira nuk ka fund. Sikur dhe paparat në i apësh neve, prap, njerëzit së gjejnë karatë. Po që mirë. Po për festa do i merrni dot gjitha, do i plotësoni dot gjitha nevojat. Po tani ata që kanë xhip do marrin, ata që s'kan xhip do bëjnë xhip. Si mendoni? Do marrim ato që marrim, ato që si marrim. Frutat do i plotësoni dot gjitha nevojat? Na pak, na tëra. Po arrot i keni marrë, i keni bërë gati? Si kemi bërë akoma më i motrës që të u thimi në të shkreta. Janë të shtrejta? Se të shtrejta janë. Ja ishi një vjetë që ja, i bjem në fund e në krejtë. Vemi prap, lartë poshtë. Si pas Instat, për muaj nëntor të këti vitit çmimet e nëngrupit fruta u rritën me 16.8%, pasuar nga nëngrupet zarzavate, përfshire dhe patatet me 12.1%. Referuar Institutit të Statistikave, çmimet kanë pësuar rritje të konsiderueshme, ndonëse dhe prodhimi vendas është ulur ndjeshëm. Është momenti që shojmë zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Etuzia OKB-s për të drejtat e njeriut në Myanmar u ndaluar që të hyjë në këtë vend. Haige Li duhet të vizitonte Myanmar në janar për shqyrtuar gjendjen e drejtave të njeriut atje në veçantë dhunë në pretenduar ndaj muslimanëve Rohingya në provincën Rakhines. Por qeveria Myanmar tha se nuk do të lejojë vizitën e Li, pasi ajo nuk është e pahanshme dhe objektivat në punën e saj. Vet Li tha se vendim për të mos e lejuar të shkojë në Myanmar tregon se diçka të mëshme të ndodh në Rakhine. Li viziton Myanmarin në Korik dhe ngriti shqetësimin për trajnimin e muslimanëve Rohingya që kanë braktisur vendin me mira dhe tregojnë për dhunë të paprecedent ndaj tyre sipas trimit etnik. Udhimi janarit të arshëm duhet konfirmuar përfundimin e Li, por autoritetet Myanmar thanë se nuk mund të lejojë vizitën dikujt që publikon gënjeshtra. Kishte kaq shumë shpresa që Myanmari të bëjë lirë dhe demokratik, dhe Aron Lili në një koment të drejtuar të rëthorat e liderit de facto të Myanmarit, Aung San Suu Kyi, e cila mori Nobelin për paqe, por tashmë është para dhunës në vendin e saj. Mbi 650.000 Rohingya kanë braktisur Myanmarin që prej gush për shkak të dhunës, sipas organizatorëve për drejtat e njeriut i kanë kushtuar jetën të pak 7.000 njerëzve. Damian Grinji nga leatët më të ngushtë të Theresa May të shkarkuar nga kabinet pasi një hetimi zbuloi se kishte shkelur kodin ministror. Aty u kërkua dorëgjet pasi u zbulua se kishte bërë deklarata pasakta dhe mashtruese për ato që ai e dinte rreth materiale pornografike që u gjetën në një kompjuter në zyrën e tij në vitin 2008. Në përgjigje saj në shkrim, zonja May shprehu keqardhje të thellë për largimin e tij, por tha se veprimet e tij janë larg sjelljes që ajo priste nga një ministër i qeverisë. Është një veçari është ministritet e qeverisë që do t'i dorëheqë në hapësirën për 2 muajsh, ndërsa Michel Fallon dhe Priti Patel janë larguar në nëntor. Zoti Green, i cili si sekretar i parë i shtetit ishte efektivisht zëvendës kryeministër, ishte në hetim lidhur me akuzat për sjellje papërshtatshme. Ai ka mohuar sugjerimet se ai ka bërë përparime pa dëshiruar ndonjë gazetare femër, Katie Medley, në 2015 dhe ka shkaktuar ose shikuar pornografinë në një kompjuter të larguar nga zyrja e tij në Commons në 2008.
Se uli paramëron se kur Everiuti është kthyer eksperiment me armë biologjike për testuar mundësinë e përdorimit të kukave raketore me antraks, duke cilësuar burime pranë shërbimit informativ korean jugor gazeta japoneze Asahi i shkruan se qeveria amerikane është ndjenjë të testeve, synimi të cilave është verifikuar nëse bakteriet e antraksit mund mbijetojnë në temperatura të larta që mbrin kokat raketore gjatë lëvizjes. Lajmi vjen në kohë kur presidenti korean jugor Moon Jae-in po kërkon të zbusë marrëdhënien me Kinën dhe fshinjë një tjetër veror problematik përpara lojra olimpike dimërore që do të mbahen vendin e tij në muajin shkurt. Për këtë të martën ai tha të kuptohet se ishte përgatitur të shtysë stërvitjen për bashkë ushtarake me Shtetet e Bashkuara konsideruar nga penianzi provokim dhe përgatitje për luftë. Gjithsesi dhe deklaratën e Rex Tillerson nga Ottawa se nuk kishte në dienitë ndonjë planin për ndryshimin e datave të manovruara ushtarake. Kina nga anësa është zëmëruar nga zhvendosja e sistemit amerikano antiraketor thet në Korenë e Jugut, sepse besojnë që radarët e fuqishëm të tij kanë fuqinë të interceptojnë në thellësinë e territorit të saj. Sëmundjet e efektive antraksit e shkaktuar nga Balistus Antrixus mund të shndrohet në një armë ushtarake përmes vendosjes së sponsorëve të saj raketa apo bomba, atë lëshojnë edhe në avion, në sipërfaqe të gjera toke ku sporet mund të qëndrojnë të fjetura për dekada të tëra. Teknologjia i detyron trenat i përmbajnë limitet të shpejtësisë që ishte instaluar në trenin ekspres që u aksentetua të hënë në shtetin e Washingtonit, por nuk ishte ende aktive. Këtë bën ditur e tuesi që po merre me çështjen. Përfaqësuese borxh sigurisë për transportin kombëtar Bella Dinzar, u tha gazetar se sistemi sigurisë që ngadalson apo ndalon trenat që po lëvizin me shpejtësi nuk ishte operativ. Tre persona u mbënjetën kur treni devijoi nga shija me shpejtësinë 130 km/h në një kthesë ku limiti i shpejtësisë ishte 50 km/h. Autoritetet thonë se frenat e emergjencës aktivizohen në mënyrë automatike. Jo nga inxhinieri në kabinat e drejtuesit ishte edhe një person tjetër që po trajnohej. Bordi ka kërkuar instalimin e sistemit të gjithë trenave që operojnë në SBA, por siç pretendon Kongresi, ka shtyra farm për implementimin e legjislacionit nga fundi 2015 në fund të 2018-s. Kosto e instalim teknologjisë në gjithë sistemin e korridor raportohet të jetë 22 miliard dollar. Treni me 12 vagon Amtrak doli nga shina ndërsa po merrte kthesën në një mbikalim në udhtimin e tij të parë në trasën e re mes Olimpias dhe Tokanas. Në bordin e tij gjendeshin 86 persona përfshirë 76 pasagjerë dhe 8 pjesëtarë të kupajë dhe i teknik. Rikthehemi me informacionet në vend. 16 operatorë janë futur në garë për projektin e qytetit të Beratit dhe të Përmetit, por çfarë do të ndryshojë në këto qytete? Projekti me Bankën Botërore për zhvillimin e integruar urban dhe turizmin, i cili përfshin në total prej 60 milion dollar, ka filluar të jetësohet në disa nën komponent, ndërkohë që një pjesë tjetër e tyre janë në fazë prokurimi. Një nga këto nën komponente të rëndësishëm të tij janë depërmirësimi urban dhe infrastruktura në dy qytete të rëndësishme si Berati e Përmeti. Fondi Shqiptar i Zhvillimit bëri me dije se tashmë ka përfunduar edhe procedura për zgjedhje së kompanisë e cila do të mbikëqyrë këtë shërbim. Në procedurë morën pjesë të paktën 16 operatorë, ku pjesa më e madhe janë joint venture apo shoqëritë bashkuara qëllimisht për këtë procedurë. Listën e gjatë bie në sy dy prej kompanive kyçe që kanë ndjekur procedura të ngjashme edhe në të kaluarën për llogaritë e qeverisë shqiptare, por përfituese është pallur Taulan SHPK me 75.32 pikë. Pasti vijnë të renditura kompanitë të tjera. Projekti parashikon të paktën tre komponent kyç sipas dokumentit të publikuar në faqen e Fondit të Shqiptar të Zhvillimit. Këto komponent konsistojnë në 1. Përmirësimin urban dhe përmirësimin e infrastrukturës, 50 milion dollar amerikan. Në komponent përmirësimi integruar urban dhe i qytetit, përmirësimi integruar i pikave satelitore, ngritja e kapaciteteve institucionale, 8 milion dollar amerikan, ndërtimi i kapaciteteve për ofrimin e shërbimeve bashkiake, ndërtimin e kapaciteteve për rritjen e qëndrueshmërisë së turizmit, mbështetje në zbatim, 2 milion dollar amerikan. Projekti do të përqendrohet në jug të Shqipërisë që përfshin zonën ndërmjet Vlorës së Sarandës dhe mbulon dhe zonën bregdetare, ashtu si dhe pjesën e brendshme të zonës jugore, përfshihen këtu Përmet e Gjirokastër. Sipas Bankës së Shqipërisë, euro gjatë ditës së sotme ka shënuar rënje. 1 euro në tregin vendas është këmbyer me 133.13 lekë. Moneda përbashkët ka vijuar në tregun vendas gjatë ditës së sotme. Sipas kurs zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro sot është këmbyer me 133.13 lekë, duke arritur nivelin më të lartë që nga ditët e fundit të muajit gusht. Aktorët e tregut pohojnë se rënja lihet me efektin sezonal, ashtu siç ndodh gjithmonë në fund vit. Ardhja e migrantëve rrisin ofertën për valutën në treg, duke bërë që euro të humbë pikë ndaj monedës vendase. Një tjetër faktor sipas ekspertëve lidhet me faktin që këtë vit tregtarët i kanë bërë blerët e fundvitit që në muajin nëntor, çka ka bërë që janë dhjetor të mos ketë kërkesë të lartë për valutë.
Shqiptarimi i datës 22 si çdo muaj shoqërohet dhe meritet këmbimi të valutës në lek nga kompanitë huaj që operojnë në Shqipëri ose nga ato vendase që i marrin të ardhurat në lek, të cilat nxitojnë që të bëjnë pagesa të sigurisë shoqërore. Tradicionalisht euro zhvlerësohet në tregun vendas deri në ditët e fundit të vitit, ndërsa anari shoqërohet me forcimin e monedës së përbashkët. Me rënë të fortë të shoqëruar dhe dollari i cili ka zbritur 112.47 lek duke reflektuar fakt që moneda vendse është më fort. Për të gjithë ata që janë vendosur kalojnë festat e fundvitit jashtë, kjo është një lajm i mirë. Teksa me të njëjtën sasi lekësh do të marrin më shumë valutë, si euro ashtu dhe dollar. Lajmi i mirë është për kredit marsit që kanë huan në valutë, si dhe në lekë dhe në dollar. Ndërsa e keq është lajmi për ata që paguajnë në euro dhe duhet që t'i kthejnë eurot në lek për të shpenzuar në tregun vendas. Në ekonomi vlerësimi i euros ndikon negativisht eksportet, por në krahun tjetër i bën importet më të lira, duke ndikuar në uljen e çmimeve. Qeveria gjithashtu do të ketë kosto më të ulët të shërbimit të borxhit jashtë. Do të flasim tani për ekipin e luftëtarit, i cili pas fitores me Partizani do të ndeshet nesër në një tjetër sfidë të rëndësishme dhe të vështirë me Kuksin. Trajneri Hasan Lika ka kërkuar rezultat pozitiv. Normale që çdo kundërshtar, ashtu se ne kur shkojmë për të luajtur një ndeshje, kërkojmë të marrim maksimumin e mundësive që ne pretendojmë që kemi. Sigurisht e dim që kemi ndeshje shumë vështirë me një skuadër shumë fortë, siç është Kuksi, po ne do shfrytëzojmë, do të përpiqemi maksimum të shfrytëzojmë momentin tonë. Shpresoj të vazhdojmë me ndeshjet mirë dhe njëkohësisht marrim një rezultat pozitiv duke pasur respekti maksimal për Kuksin, sigurisht për trajnerin i cili ka kontribuar jashtëzakonisht mirë ke luftëtari, por natyrisht që nëse jemi kundërshtar në fushë dhe kërkojmë të marrim pikë njëri tjetrit. Jo, në përgjithësi jemi me informacionin e plot, nuk kemi ndonjë problem pandan për momentin. O, sigurisht që gjërat në futbol ndryshojnë, dhe ne kemi ndryshuar si pasoj e loraj që kemi zhvilluar, po dhe rezultati që kemi marrë. Gjithësi, ne jemi përgatitur që kjo është një ndeshje tjetër, kjo është një kundërshtar tjetër, ka individ që mund të bëjnë diferencën në fushën e lojës, dhe në këtë aspekt ne kemi përqendruar përgatitjet tona për ndeshjen me Kuksin. Shpresojmë që të vazhdojmë momentin e mirë me lojra dhe me rezultate. Është ndeshja e fundit për këtë vit, shpresojmë të mbarojmë me sukses. Kjo fitore e cila erdhi në moment të mirë, është fitore të paktën sigurisht që futbollistët në një farë mënyre duhet ta zbashku për ne, duhet ta manaxhojmë. Do të nxjerrim edhe ne kemi nxjerrë konkluzionet e rezultatit të ndeshjes kaluar, si nxjerrim për çdo ndeshje dhe bëjmë analizën për ndeshjen e ardhme, por besoj se ajo atmosferë pozitive që na shoqëroi mbas ndeshjes me Kamzën do na shoqërojë edhe në ndeshje me Kuksin. Unë mendoj që do të marrim rezultat pozitiv, dhe kur them rezultat pozitiv, sigurisht shkojmë edhe për barazim. Aq më tepër përballë një kundërshtari që unë e ritheksoj, sepse ju e shikoni që ndeshjet në të gjitha janë të forta, të gjithë kundërshtarët janë të fortë. Aq më tepër që ne shikojmë që për vetë lojë që kemi zhvilluar, për vetë rezultat që kemi arritur, ndeshjet e fundit sigurisht edhe kundërshtarët na shohin akoma më me seriozitet, dhe për këtë ne duhet ta vlerësojmë vetveten akoma më shumë. Akoma më shumë dhe timi akoma më këmbë tokë. Në kuptimin e mirë të fjalës, sepse edhe kundërshtia e tjerëve vjen rritet aq më tepër, dhe opozita që ne kemi është mirë që të marrim rezultat pozitiv në Kupës. Si do të jetë moti për 3 ditët në vijim në një grafika?
gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge.gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.